Vou dar jogo a mim para cá é minha linha entete. Po flakën, përshëndetje për ju dhe gjithë shikuesit të ATV-s, si që se këtë edhe ju sot është mbajtur një konferencë për media nga Uda Ekonomike e Kosovës, në të cilën është bërë një përmbledhje punës së tyre, e duke bërë në tekst të veçantë sfida e kompanive kosovare që kanë pasur përgjatë ditët të kaluar, ndërkohë që vjen të theksojmë se përgjatë kësaj konferencë janë rekomanduar edhe institucione qendrore se çfarë hapa për me marrë. Për më shumë detaje, këtu pranë meje kam vetë kryetarin e Udës Ekonomike të Kosovës, zotë Relu Gzemra Funa. Atëherë nderuar, faleminderit për punën tuaj. Faleminderit. Fillimisht, a mundeni më na tregu se cilat janë trendet që keni arritur ju me i specifiku që kanë ndikuar drejt për rritjen e krizës nëpër kompanitë private të Kosovës? Po, shikoni, agenda e Udës Ekonomike të Kosovës, si që patë e për prezentimit, për vitin 2023 është një agendë shumë në gjeshur, ku kemi brenda mundësive tona, kapacitetet që i ka Oda me stafin e vetë, jemi mundu që në 24 orë në 7 ditë javës të i qëndrojmë biznesit ta, për që të antimojmë që sa ma leti të i kalon sfidat. Biznesit sfidat më të mëjë gjatë vitit të kaluar, si që patë edhe në prezentim, kanë pasur me rënje të kërkesës, të porosive, me cash flow, me mungesën e fuqisë punëtore të kualifikuar, më pas energjia elektrike, konkurenca e lojale dhe të tjerat. Këto ishin sfidat më të mëdha të cilet i kanë pas biznesi gjatë vitit 2023. Pra, keni cekur një nga trendet që ka qenë inflacioni. Por, a mendoni se institucionet është dashur të ndihmojnë më shumë kompanitë private që mos mendje këtë krizë që akoma po ndjenja edhe në vitin 2024? Pa dyshim që po, ishtë dashë që të ketë një paket kualitative me masa fiskale, me masa monetare, po edhe me veprime administrative, si kurse që i kanë vepru shumë shtetet të bashkimit e Evropian që i kanë dimu bizneseve për me te kalu sa ma letë inflacionin, edhe në vendin tonë ishtë dashë që të ketë një paket të tilë, për arsye se e kishë me pas reflektimi jo vetëm dhe biznesi, po drejtë për drejtët e qytetarë të Republikës e Kosovës. Dijet që vlera e parave nuk ka qene njëjtë si para inflacionit, si mas inflacionit, dhe në këto shtesat të cilat që ndonë ko pas kohë, që është mirë që ndonë, si për pensionerat, si për arsimtarë, si për fëmijë të kategori tjera, mirë po nuk janë diçka që si edhe në afat mesëm ose në afat gjatë, ato janë në afat shkurta dhe shkojnë zakonisht në konsum. Kurse të na dhjet që konsumin e kemi, jemi të varëm për importit, se që thamë edhe në prezentimin, ku vlera e importit ka rritë prafërsisht 6 miliardë. Si pas dhonave të fundit nga institucionet kompetente në Republikën e Kosovës. Për këtë arsio është dashtë dhe duhet një paket që do të andimon biznesin që dhe biznesit jeti qëndrushëm, po më pas reflektojnë edhe të konsumatori, do mëndon që konsumatori sa ma pak ta di barën e inflacionit. Lajmi mirë është që është nga dalsu inflacioni, me nga dalsimin e inflacionit pa dyshim që do të binë edhe normat e interesit, për arsye se normat e interesit e cilat u rritën vitin e kaluar nga Banka Qendrore Evropiane dhe nga shumë banka tjera të cilat më pas reflektuar edhe në Kosovë, ka qenën që të nga dalsohet inflacionit, do më thonën, se në vitin 2022, në shtatora arriti pikon ku i kishëm inflacionin dëshifror. Kështu që për këtë vit, 2024, lajmi mirë për bizneset do t'jenë që nuk do t'ket një inflacion të ngritur, si pas parashikimeve sot, parashikimeve sot, mundet me ndohë diçka e papritur nesër, mi po jemi të folë me rëthonat dhe kushtet sot, parametrat që janë, dhe me ngadalsimin ose me stabilizimin inflacionit, atëre pa dyshim që do të ketë një ramit të normave të interesit. Po, qëfar ndikimi me ndoni se do të ketë liberalizimi vizave në fuqin punëtore vendore, me që tani jemi me liberalizim të vizave dhe qytetarë qumë të rinë po zgjedhin që të shkojnë jashtë Kosovës? Po, e para, kjo është një drejtë që në është muhu që një kohë shumë të gjatë, dhe më në fund Kosova e mori pegzon këtë drejtë, kjo është një liberalizimi cilë është për qëllime turistike, nuk është një liberalizim për qëllime pune, mirë po, fati jo në ka deshë që këtë vetë kërru liberalizim vizat për qëllime turistike për Kosovën, shumë shtetet të bashkimit evropian, ndërmarën edhe masa tjera, jo vetëm për Kosovën, për vendet tjera të Balkanit, ku lehtësuan mundësinë të marrjes
dizë së punës, ta qujmë kështu, ose leje së punës, për arsui se ta është te kemi rasin, ashtë sa kemi po prej medjave gjermane, po edhe tona këtë në Kosovë, që tani nuk kërkohet një vizë pune, në që se gjenë një pune Gjermani, nuk kërkohet që të vizhë të aplikësht në ambasadën Gjermane në Kosovë, po drejt për drejt në atë komunën, ku gjindët biznesi, pundënsi, atje do të shkosh do të amash lejen e punës. Që i kanë thjeshtu në minimumin e më të shumë procedurat e punës, dhe pa dyshim kjo liberalizimi viza tani ja mundëson të rive dhe të rjevë që më letë të bi në kontakt me pundënsin dhe më letë të gjeni vend pune. Po sa me ndoni ju se bizneset kosovare janë të kërkuara në shtetet evropiane? Bizneset e Kosovës, unë jam shumë e fatëndi, jam shumë krenar që i përfaqësoj, janë bizneset për arsye se udhëheqëm ne si odë ekonomike dhe odat e Ballkanit perëndimor, mirë po bizneset e Kosovës janë veçume që kërkohen shumë prej bizneseve evropiane, unë kam shumë kërkesa dhe kam presion shumë të madh, kuptim pozitiv, që me pas sa ma shumë aktivitete dhe takime bizneseve të Kosovës me bizneset e Bashkimit Evropian, një që me gjithë partneritet për të bepru bashkë ose për të bashkinvestu, dhe kjo me të vërtet e tregon se çfarë biznese serioze kemi, çfarë biznese sinqerta kemi, çfarë produktit dhe shërbimi kualitativ ne ofrojmë, dhe ne jemi duke mundu me gjitha kapacitetet dhe pa edhe prej aktivitetet, dhe më thonën që gjdo muje kemi ka një aktivitet ku bizneset tonë o i qojmë jashtë, o prej Evropës i si edhe në Kosovë, vetëm që gjenë partneritet, për në përmet këtyre aktivitetet ta promovojmë edhe ambientin e të bërit biznes në Kosovë. E, po mund më gjërësirë si do tjetë agenda aktiviteteve për gjatë vitin 2024, a do tjetë njëtë si kurse në vitin 2023, apo do tjetë më i gjerë? Do të kemë aktivitete shtesë, aktivitete që ndikojnë drejt për drejt të sektori privat, që ndimojnë sektorin privat, e para është dy proceset që janë shumë të mëdhaja, dhe jo vetëm për odën ekonomike, për dhe për shtetin e Kosovës, është antarësimi në organizatën botërore të barkodeve, ku për herë të parë oda ekonomike, po edhe produktet e Kosovës do të dalin me barkod i cili do të njihet ndërkombëtarisht. Tu kemi bërë një punë të shkëlqyeshëm të lobimit me odat e Rochambers, ku jemi edhe pjesë e tyne, po edhe në odat botërore, ku oda ekonomike është pjesë e këtyne forumeve dhe ne në përmjet mezhjeve tonë kemi lobu dhe kemi arritur që të asigurojmë atë numrin e mjaftushëm që ta votojmë që ne të bëjmë pjesë dhe ta marrim barkodën ndërkombëtare. Më pas jemi duke punu me doganën e Kosovës, një punë të shkëlqyeshme që jemi duke bërë dhe dogana, që të ndarsohemi në ata karnet, që pa dyshim ke ulë kostën të biznesi, po edhe e shkurton kohën në përvendet që tranzitohet për modrat që dalin jashtë Kosovës. Dhe janë aktivitete tjera si kështë që jonë të mësimi, për shembull, do të kemi top prioritet edhe aftësimin e gjinisë femërore, me pregadit që sa ma letë që të inkuadrohet në tregun e punës, se tani me shkurjen e fuqisë punëtore të aqui kështu në termat përgjithshëm, atë po dominon në gjinia mashkullore dhe po hapët mundësia për gjinin femërore që të inkuadrohet në treg të punës, dhe këtu në ka bashkan gjitë që fa shpërzoj rasin për mes mediumi i tue të fa në refundacionin Jajaga, ishë presidentin Jajaga, e cila në ka bashkan gjitë, po dhe shumë organizata ndërkomtare që në duke në ndimu që t'i trajnojmë femra, dhe të ato t'jenë sa më të pregaditro dhe sa më letin ku adroho në biznis, kurse jemi duke lujt bashkë me biznisit edhe rolin e lobimit që ato t'i kërkojnë. Faktë e si t'i trajnojmë, ato t'i ku adroho në vend punës, pa pas nevoj që shkojnë për procedurat konkurimit e këto. Kështu që objektiva tjera janë diplomacia ekonomike dhe të tjera që kemi të përdiqme. Inderuar shumë falimderit për detajet. Shumë respekt, pandeshëm. Atëherë, Flaka, kishte edhe një lidhje direkte me zotrin Lulzen Rapuna, këtu drejt për drejt nga Oda Ekonomike e Kosovës. Linja për ju në studio. Faleminderit Sara për këtë lidhje të drejtë për drejtë dhe intervistën e cilën e solle për neve këtu në A Live për të informuar